Femrat me pushtet janë shumë të frikshme. Janë, nuk e di unë këtë mendim kanë, janë shumë të frikshme femrat me pushtet. Po nga kush e merr shkasin për shembull që të thuash? Nuk e di, po këtë mendim kam. Nuk e di. Përzohen detyrë her pas here. Që po? Po bien detyrë her pas here. Në pozicione shumë të larta dhe... Dhe nuk di ta mbajnë, po thua. Femra po i ipin pushtet të mbyt. Femra fut shejtanin shishe? E fut. Ti e ke fut ndonjëherë? Unë jo. Unë jo se s'jam pushtet. Po ti jam pushtet. Me i pension 200.000 lek. Po unë me, mos, sa me? Unë 200.000 O lek. të keqen 200.000 lek. Unë 70.000 lek pension marr. Na jo se fut do të shejtanin në Pagrej pensionin tani mu. Ha, me sa ta kanë ngrit? A, tha se kap ti, tha, këtu e kom vu tavanin, tha. Se ku tavon, nuk e di se ku ishte tavani, tha këtu e kom vu tavanin, ty tha se merrha 221.000 lek. Për 1.000 lek, mu 718.000 lek. Pa 1.000 lek më ka prish punën. E s'ma kapi tavanin. Më la pa tavan, si Shiko, se ti e nga ato që ti po të kesh pushtetit të mbyt. Kjo të E lëm, e lëm ashtu. Unë jo, se unë aq marr, unë 70.000 lek marr, se fut do të shejtanin, unë nuk e mbys dot. Punë kam, 44 vite punë. Edhe kësaj ngel aty te qafa e shishes. Aty? Aty të ri.